e ti e Kristian merë Jadaganin, unë ju shoqëroj të dyve, sepse nuk e dëgjoj shpjegimin e Lamia është aset që i duhet këtij vendi. Pavarësisht kur të thon këtë, domethënë është aset. Të përcjellin për botën tjetër. Kundërshtive politike, pikpamje. Vetëm qofte në një pikë. Jo, aset. Që unë mbroj, jo, paktën për një pikë, që unë mbroj gjithmonë një gjë që besoj. Aset je. Paktën përpara meje. Ju të dy mund të rrini këtu, me orë dhe asnjëherë nuk do t'i jepni drejt njërit apo tjetrit. Por ka një gjë që është interesante të dyja. Jeni me Jatagan, me ndërtime pa leje, me legalizime, me gjitha. Por ndërkohë studion e misionit në Tiranë në 20 vite ka pasur disa njerëz, cilët nuk kanë asnjë lidhje me shpatat, ndoshta vetëm në mënyrën artistike, janë